Në pushime dimërore, Rudina Magjistari si rallëherë e bën ndonjë lëshim të vogël, publikon më në fund bashkëshortin dhe duken mjaft të bukur. Rudina Magjistari ka ndarë së fundmi disa momente pranë bashkëshortit edhe pse të gjithë kemi vënë re se në rrjetet sociale të moderatores, fotot familjare apo me të bijën janë paksa të ralla. Jeta e natës me bashkëshortin, ka shkruar Rudina krahas fotove ku duket se çifti po shijojnë mbrëmjet e qeta të janarit bashkë në Brezovicë, në një nga destinacionet më të bukura të pushimit në Kosovë. Moderatorja është gjithmonë shumë private tek momentet me njerëzit e saj më të shtrenjtë. Megjithatë, hera herës duket se bën ndonjë lëshim të vogël, ku për hir të së vërtetës duken mjaft bukur.